Kombëtarja Shqiptare, ylli që shndrin në arenën ndërkombëtare. Volkspark Stadion, Hamburg, 19 qershor 2024. Në një ndeshje të paharrueshme të zhvilluar në kuadër të Euro 2024, Kombëtarja Shqiptare e futbollit tregoi se është një yll që shndrin fuqishëm në arenën ndërkombëtare. Përballja me Kroacinë, një nga ekipet më të forta të kontinentit, përfundoi me rezultatin dramatik 2-2, duke nxjerrë në pah potencialin dhe rezistencën e lojtarëve shqiptar. Një performancë e shkëlqyer në fushë. Në një atmosferë të ngarkuar me energji në Volkspark Stadion, Shqipëria u përball me një Kroaci që dominoi posedimin e topit, por që nuk mundi të thyej rezistencën e ekipit shqiptar. Ndërkohë që Kroacia mbajti topin për 60 të kohës, Shqipëria tregoi një efikasitet të jashtëzakonshëm në shfrytëzimin e mundësive të krijuara. Lojtarët kyç dhe momentet vendimtare. Ndeshja filloi me një tempo të lartë dhe nuk zhgënjeu në asnjë moment. Qazim Laçi ishte i pari që zhbllokoi rezultatin për Shqipërinë me një goditje të fuqishme, duke e çuar skuadrën në epërsi. Kroacia barazoi shpejt me një gol të Andrej Kramari, por rezistenca e Shqipërisë nuk u dobësua. Me lojtarë si Elsejd Hysaj dhe Berat Dimsiti që mbrojtën me vendosmëri dhe Thomas Strakosha që bëri pritje vendimtare, Shqipëria qëndroi fort në fushë. Momentet kulmore të ndeshjes erdhën në minutat shtesë. Klaus Gjasula, me një goditje të sakt në minutën e 95, arriti të barazonte rezultatin në 2-2, duke i dhënë Shqipërisë një pikë të rëndësishme dhe duke treguar se kombëtarja jonë është e aftë të përballet me ekipet më të mira në Europë. Rëndësia e këtij rezultati. Ky rezultat është një dëshmi e përparimit të futbollit shqiptar dhe përkushtimit të skuadrës për të arritur majat e futbollit evropian. Trajneri dhe stafi teknik kanë punuar pa u lodhur për të ndërtuar një skuadër që luan me zemër dhe mendje të hapur, duke ecur përpara me një vizion të qartë dhe strategji të menduar mirë. Shqipëria aktualisht mban vendin e tretë në grupin B të Euro 2024, një arritje e madhe që reflekton përmirësimin dhe angazhimin e lojtarëve dhe stafit teknik. Ky barazim kundër një ekipi të fuqishëm si Kroacia tregon se Shqipëria është në rrugën e duhur për të qenë një yll që shndrin jo vetëm në fushën e lojës, por edhe në zemrat e miliona tifozëve shqiptar kudo në botë. Shpresa për të ardhmen. Me këtë barazim, Kombëtarja Shqiptare ka treguar se është e gatshme të konkurrojë në nivelin më të lartë të futbollit evropian. Përkrahja e pandërprerje tifozëve dhe përkushtimi i lojtarëve janë faktor kyç në vazhdimin e këtij suksesi. Investimet në talentet e reja dhe përmirësimi i vazhdueshëm i infrastrukturës sportive do të jenë çelësat për të ardhmen e ndritur të futbollit shqiptar. Kjo ndeshje është një moment historik për Shqipërinë dhe një dëshmi e fuqisë dhe potencialit të futbollit tonë. Le të festojmë këtë arritje dhe të vazhdojmë të mbështesim kombëtaren tonë me gjithë zemër, duke treguar se Shqipëria është një yll që shndrin fuqishëm në skenën ndërkombëtare të futbollit.